Radio Televizioni Premtimi sponsorohet nga ndërmarrja ndërtimore Hoxhaj Bauunternehmen në Gjermani me pronar Urim Hoxhaj. Ndërmarrja ndërtimore Hoxhaj Bauunternehmen ju garanton cilësi dhe besueshmëri në ndërtim. Ka përvojë të gjerë dhe vizionin tuaj e bën realitet. Hoxhaj Bauunternehmen me ekip profesional garanton ndërtimin e shtëpisë suaj me standardet më të larta të cilësisë dhe sigurisë. Hoxhaj Bauunternehmen këshillon klientët vazhdimisht që çdo hap të jetë i përpiktë dhe çdo detaj të jetë i përmbushur. Hoxhaj Bauunternehmen kujdeset që shtëpia juaj të duket estetike dhe njëkohësisht të jetë edhe e qëndrueshme. Besoni, ndërmarrjes Hoxhaj Bauunternehmen, të ardhmen e ndërtimit e gjeni këtu. Për më shumë informata, na kontaktoni në 0049 727 29 55 92 20 apo na shkruani email në info@hoxhajvisgmbh.de ose na vizitoni faqen tonë në internet www.hoxhajvisgmbh.de. Hoxhaj Bauunternehmen, e ardhmja e ndërtimit është këtu.